Në cangojnë të devolit, një banes u përfshin nga flakët. Si pas informacioneve paraprake, shkaku i zjarri dyshohet jetë shpërthimi një bombule gazi. Në vendngjarje ka mbritur me njerë një mjet zjarfikës për të bërë të mundur shuarjen e flakëve. Si pas punojnësve, në banes nuk ka patur personat të tjerë në momentin e shpërthimit të bombulës, ndërkohë që aktualisht përpunohet nga ana e tyre për izolimin e plot të flakëve të zjarrit. Policia në vendngjarje mësoi se shtëpia është në pronësi të moshuarit Xhaber Çibuku, i cili jetonte i vetëm në atë banes. Për fatin e mirë, ai ka mundur të dalë gjallë nga shtëpia dhe palëndime.